Dhe ja kur rikthehemi më njëherë në studio, miqtë e mirë, rikthehemi në fakt me një nga informacion të thoja më të vlefshme, duke parë edhe formën se si është rritur shqetësimi, se si duhet të rritur ndërgjegjësimi i kujdesit ndaj diabetit. Shifrat gjithashtu demonstrojnë dhe tregojnë se është një nga sëmundjet që natyrshëm është shtuar edhe në Shqipëri. Në fakt, ka shumë punime shkencore që bëhen në këtë fushë në mbar botën, ka konferencat të cilat në mënyrë të vazhdueshme kanë tendencën të vinë për shpërndar informacion tek specialistët dhe më pas specialistët e sjellin tek ne, dhe unë kam kënaqësinë që të kem në këtë studio një mikesh tonën, por në të njëjtën kohë një mjeke specialiste endokrinologe, dhe vjen menjëherë nga një prej konferencave të realizuara së fundmi për diabetin në Beograd, është doktoresha Erstida Golemi. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Kënaqësi Erstida që të kam në studio. Në fakt unë besoj që të flasësh për diabetin është me një rëndësi të madhe çdo herë. Nuk është se bjem në përsëritje, madje edhe nëse bjem në përsëritje bëjmë mirë, sepse i kujtojmë të gjithë atyre që na ndjekin rëndësinë që duhet i kushtojnë nëse në trupin e tyre i gjendet kjo sëmundje. Ti po vjen nga një konferencë së fundmi realizuar në Beograd, ku kishte pikërisht në fokus diabetin. Çfarë ishin të rejat edhe shqetësimet e kohëve të fundit, pa themi? Atëherë, siç e dim, është folur shumë për diabetin, është një sëmundje kronike, sistemike, e cila prek të gjithë organizmin, si ente gjakut, ashtu edhe nervat. Diabetin e kemi tip 1, që shfaqet në moshat e reja, por që është rreth 5%, dhe diabeti tip 2, që është ai që po rritet shumë, që prek moshat më të mëdha, megjithatë tani edhe kjo ndarja e moshave nuk po funksionon më, sepse gjithmonë më tepër po e shohim diabetin në moshat e reja. Është diabeti në shtatzani, që shfaqet në periudhën e shtatzanisë, janë dhe forma të tjera të diabetit që vinë kryesisht nga sëmundjet kronike. Është e vërtetë që diabeti është kthyer në një epidemi, nuk është më një problem i vetëm, por është një problem edhe social-ekonomik përveç se dëmtimit që jep tek individi. Dhe shifrat e rritjes së diabetit janë vërtet alarmante. Të mendosh që aktualisht vuaj në botë rreth 422 milion janë të prekur nga diabeti dhe pritet që në 2020 kjo shifër të shkojë në 600 milion. Pra nuk është vetëm një problem, sepse shpeshherë ne adresojmë, le themi, stilit të jetesës apo formës se si ne kujdesemi në Shqipëri, por në rastin konkret flasim për një problematikë i cila i adresohet gjithë botës, apo jo. Ne mund të kemi një tendencë tjetër për të mos pasur stilin e jetës siç duhet, por ta komentojmë edhe këtë pjesë. Po pra, diabeti është një problem global. Në të gjithë botën vjen re rritje galopante të pacientëve me diabet. Dhe kjo në fokus, diabeti ka jo vetëm faktorët ambiental dhe faktorët genetik. Në faktorët ambiental, kryesisht është mënyra e jetesës, kryesisht jeta sedentare, është ajo që vë fokusin kryesor në rritjen e shifrave të diabetit. Pse është e rëndësishme të njihet kjo problematik, domethënë? Diabeti prek, tham, edhe nervat, ente gjakut dhe shoqërohet dhe me sëmundje të tjera, me komplikacionet të diabetit, të cilat janë mikrovaskulare, makrovaskulare, prekin syt, veshkat, nervat dhe çojnë deri në invaliditet. Pra të gjithë funksionalitetin tonë, pra. Të gjithë organizmin. Kjo është e keqja e diabetit, sepse na ndryshon sikën e njerëzore. Është shkaku kryesor, diabeti është shkaku kryesor i nefropatisë diabetike, dëmtimit të veshkave dhe fillimit të dializës. Është shkak kryesor i verbërisë në botë, është diabeti. Kështu që për të parandaluar këto komplikacione, pra, nga diabeti. Për të parandaluar këto komplikacione, është e mira që të njihet, të bëhet diagnoza e hershme e diabetit, sepse vjet re, sidomos edhe në Shqipëri, diagnoza është shumë e vonë. Në momentin që mesatarisht kanë kaluar 7 vjet me diabet dhe nuk e kanë ditur, për mos thënë që 1/3 e personave në botë nuk e din që kanë diabet. Ndaj ne vëm theksin të diagnoza e hershme e diabetit. Cilat janë disa nga të parë? Ndoshta janë thënë, janë stërthënë pafundësisht,
por është mirë të përsërisim sepse është shumë e çuditshme. Ndonjëherë mund të kemi shenja dalluese të një problemi në organizmin tonë dhe ne ja adresojmë stinës, ja adresojmë, po themi, një gjendje momentale, një gripi momental, edhe harrojmë le të themi të diagnostikojmë apo të pretendojmë se mund të kemi një problem shëndetësor që në rastin konkret mund të jetë diabeti. Çfarë duhet na shqetësoj konkretisht nëse na ndodh vazhdimisht në trumin tonë për të shkuar për të bërë një diagnostifikim? Simptomat klasike të diabetit janë tharja e gojës, etja e shtuar, personat me diabet kanë etje të shtuar, urinimi i shpesht dhe rënja në peshk. Këto janë 4 simptomat klasike të diabetit, por në disa raste nuk shfaqet me këto simptomat klasike, por janë disa shenja sekondare, si pirje e këmbëve, infeksione të shpeshta urinare, dhimbje të duarve të këmbëve, të cilat janë simptoma sekundare që lidhen me praninë e diabetit. Në thelb, si mekanizëm, është dëmtimi i prodhimit të insulinës. Nëse në rastin e diabetit tip 1, kemi një mungesë totale të prodhimit të insulinës, dhe këto pacient kërkojnë në mënyrë definitive trajtimin me insulin, në rastin e diabetit tip 2, kemi një prodhim jo adekuat të mjaftueshëm të prodhimit të insulinës nga pankreasi, qelizat beta të pankreasit, të cilat bëjnë prodhimin e insulinës. Dhe insulina shërben si regulator i nivelit të sheqerit në gjak. Dhe kjo është më masive, tip 2 kam përshtypjen apo jo? Tip 2 prek rreth 95% të rasteve. 5% është tip 1, që në bazë është një mekanizëm imun, dhe në rastin e diabetit tip 2 kemi një prodhim jo adekuat të insulinës dhe në këtë rast trajtimi bëhet me medikamente dhe me insulin. Rastin e kryesisht diabetit tip 2 prek moshat mbi 45 vjeç, pa ajo që është problematik dhe që flitet tashmë është sepse shfaqet edhe në mosha të reja dhe edhe tek fëmijët, për arsye se duke u rritur obeziteti, është rritur dhe diabeti tip 2 në moshat e reja dhe kjo është problematika më e madhe. Dhe prandaj themi që duhet jetë një shqetësim shumë i madh. Kemi fatin që ta diagnostikojmë shumë lehtë, ta kapim në kohë nëse duam, dhe kjo varet, po themi, edhe nga stili jetës që ne bëjmë. Për sa kohë themi që është rritur obeziteti dhe lidhet të ngushtë edhe me prezencën e diabetit, kuptojmë që stili jetës gjithashtu është një nga faktorët ndikues. Dominat. Normalisht, një matje nivelit të sheqerit, që është krejt një ekzaminim i thjesht rutin, të bën diagnozën e diabetit. Një matje e nivelit të sheqerit në gjak, një vlerë mbi 126 mg për decilitër, është dyshuese që kemi praninë e diabetit, ndërkohë që analiza më specifike dhe bën diagnozën është hemoglobina e glikolizuar, analiza 3 mujore e diabetit e njohin pacientët që është një mesatare e sheqerit për 3 muajt e fundit, dhe në qoftë se është në vlerat mbi 6.3%, tregon që kemi praninë e diabetit dhe sa më shpejt e diagnostikojmë dhe fillojmë trajtimin, aq më të largëta janë komplikacionet e diabetit. Cila është norma normale që njëri po themi? Vlera normale e sheqerit është 70 deri në 100 mg për decilitër. Vlerat 100 deri në 126 është ajo që quhet prediabet. Fillimi, predispozita. Predispozicioni për të shfaqur diabet në një kohë më të vonë. Edhe ajo është me rëndësi, sepse në momentin që neve vlerësojmë që një pacient është me prediabet, atëherë marrim masa të hershme për të parandaluar shfaqjen e diabetit. Sepse në fazat hershme mund ta parandalojmë shfaqjen e tij. Dhe ajo që vëm theksin është pikërisht tek check-upi i vlerësimi. Dhe check-upi i fundit që u bë nga Ministria e Shëndetësisë zbuloi shumë raste të reja me diabet të cilën nuk e dinin, dhe nga matja rutin e nivelit sheqerit u pa që të këto persona ishte diabetit, dhe ne i shohim në klinik që na vijnë çdo ditë raste të reja të diagnostikuar me diabet me vlera shumë të larta të hemoglobinës së glikolizuar dhe të nivelit sheqerit në gjak. Që tregon se diabeti kishte kohë që është ka filluar. Mesatarisht në Shqipëri shohim që në momentin që diagnostikohen të paktën kanë kaluar 7 vjet, dhe këto 7 vjet me vlerat larta të hiperglicemisë, të sheqerit në gjak,
tregojnë që në momentin e diagnozës mund t'ja shfaqur dhe komplikacionet e diabetit. Ka ndikuar, në Ka ndikuar, se vlerat e larta... Mundet 7 diabeti në trupin njeriu dhe të mos e kuptosh, e çuditshme. Sepse simptomat shumë herë neglizhohen nga pacientët. Konsiderohen kështu. Konsiderohen normale. Dhe në momentin që të shfaqen simptomat, sepse fillimisht, kur vlerat e sheqerit në gjak nuk janë shumë të larta, mund mos jenë pranishme simptomat e diabetit. Në momentin që këto sheqeri në gjak është shumë i lartë, atëherë shfaqet dhe tharja e gojës, etja e shtuar, urinimi i shpesht, dhe e gjithë vjen nga hiperglicemia, niveli i sheqerit lartë në gjak, i cili eliminohet nëpërmjet urinës, sheqeri me vete merr dhe molekulat e ujit dhe shfaqen të gjitha këto si kjo është si... Dhe pacienti i ka dhe nuk e konsideron si një problem. Nuk bën matje. Po pra, nuk e vlerëson, ose nuk i shkon mendja. Që mund të ketë... Ndaj, çdo person që është mbi peshë, edhe në moshë të re, duhet vlerësoj dhe të bëj një matje të sheqerit për të parandaluar pikërisht shfaqjen e diabetit, ose për ta kapur në kohë, sepse pasojat janë të mendosh që në botë çdo 6 sekonda vdes një person nga diabeti. Dhe nga shifrat që u pastaj duket e tmerrshme fare të mendosh. Prandaj neve vëmë theksi sepse është diçka alarmante, është bërë si epidemi, e cila duhet një ndërgjegjësim shumë i mirë i popullatës. Në momentin që e konstatojmë, Ersida, sepse duhet theksuar që është një nga ato sëmundje vërtet që sjell probleme shumë të mëdha, por është edhe një nga ato sëmundje që mund të menaxhohet shumë mirë. Pra ti mund të jetosh një jetë të gjatë me diabetin nëse vërtet e trajton siç duhet, apo jo? Në fazat fillestare, neve rekomandojmë ndryshimin e stilit të jetesës, që do thotë një ushqyerje më e mirë dhe aktivitet fizik. Është shumë e rëndësishme aktiviteti fizik. Ajo që u theksua dhe në konferencën e fundit është sepse sado që ti të mbash një regjim të rregullt ushqimor që konsiston në paksim të dozës së yndyrnave dhe karbohidrateve, duhet një aktivitet fizik për të mbajtur këtë peshën. Ishte theksi në këtë konferencë? Dhe çfarë kuptojmë aktivitet fizik? Të paktën 30 minuta në ditë ecje. Mund të bëjmë një xhiro me biçikletë, mund të përdorim vrapin, mund të përdorim palestrën, kërcimi, të gjitha futen sepse jeta sidentare, përdorimi i makinave, mungesa e ecjes, e lëvizjes, ka bërë që ato energji të cilat marrim nëpërmjet ushqimit mos t'i harxojmë nëpërmjet të eliminojmë pra ato energji që marrim dhe akumulohen dhe në trup dhe kemi këtë pra duhet aktivitet fizik patjetër, pavarësisht faktit se kur e kapim këtë sëmundje. Qoftë ata që ka një historik, apo jo, dhe qoftë ata cilët janë të rinj. Ato që kanë një historik, sepse me këto shifra kaq të mëdha është e pamundur që mos kesh një familjar me diabet. Të mendosh që një në 11 të rritur është me diabet, dhe nga që rritja është kaq e madhe, mendohet që kjo të shkojë 1 në 10 persona, 1 në 10 adult të ketë diabet. Kështu këto janë vërtet shifra alarmante, kështu që duhet të ndërgjegjësohemi që dhe të afërmit që na rrethojnë t'ju flasim dhe të bëjmë një diagnostikim më të hershëm të kësaj sëmundje e cila është realisht invalidizuese. Se duhet menduar, ashtu siç ne theksojmë që mund të bashkëjetohet me të, me vështirësi, se duhet krijosh një stil jete të përcaktuar, mund të jetë edhe paq fatale, apo jo? Në të njëjtën kohë, nëse ne nuk kemi të ndërgjegjësuar, e cilat janë fatalitetet që mund të përfitosh, sepse u flasim për fatalitet, nuk është vetëm humbja e jetës nga diabeti, është le të themi fakti të përfunduarit si invalid. Po, të jetojmë mirë, po të jetojmë shëndetshëm, sepse cilësia e jetës është ajo që na intereson më shumë. Komplikacionet e diabetit, si që tash prekin enët e gjakut edhe nervat. Duke u shoqëruar me dëmtim të syve, është shkak kryesor i verbërisë në botë, dëmton veshkat dhe çon drejt dializës, dëmton nervat periferik të këmbëve, por së fundmi nga një studim që kemi bërë dhe me një kolegen time aty në poliklinik, mjek e ORL-s,
ka dëmtim edhe të dëgjimit, dhe nga grupi studimit që ne morëm, u vure që në personat që kishin diabet, përfundoshin më tepër në protezë, më thënë dëmtohej, kishte dëmtim bilateral të nervit të dëgjimit, sepse ashtu si që dëmton nervat periferik, dëmton edhe nervat dhe vazat e vogla të cilat ndodhen në sistemin e dëgjimit. Kështu që gjithmonë ka, le të themi, edhe informacione të reja që na dalin qoftë nga realiteti i përditshëm. Nga realiteti i përditshëm. Sëmundjet kardiovaskulare, infarktet janë shumë të shprehura në persona të cilët kanë një diabet dhe infarkti është më i shpesh në këto individ. Janë më të rrezikuar, pra, edhe më të madhe, kanë predispozit ndaj infarktit të miokardit. Tiroidet gjithashtu, duhet thënë apo jo, kanë predispozitën të shfaqen prapë tek këto. Pra, janë një sër sëmundjesh të cilat gjinë më tepër terren tek njerëzit që janë të prekur nga diabeti, apo jo? Po, edhe dislipidemia, një çrregullim i metabolizmit të yndyrnave, e cila është një faktor i cili mbivendoset përsëri dhe krijon fatalitet në këto persona nëse nuk trajtohet. Ndaj ne theksojmë një trajtim i mirë, sepse nëse ne mbajmë një nivel korrekt të sheqerit në gjak, atëherë edhe jetëgjatësia rritet. Në rastin e diabetit tip 1 është detyrueshme përdorimi i insulinës, ndërsa në rastin e diabetit tip 2 fillohet me mjekim, me medikamente, me peroral, dhe në fakt është rreth 7 deri në 10 vjet nga fillimi i diabetit, këto persona kërkojnë terapinë me insulinë, që është zgjedhja më e mirë. E kërkojnë vetë apo vetë trupi e kërkon një gjë të tillë? Mekanizmi fiziologjik kërkon, sepse pankreasi lodhe duke prodhuar dhe atë pak insulin, dhe është e detyrueshme marrja e insulinës nga jashtë, dhe pacientët kanë atë mendimin e gabuar, sepse fillimi i insulinoterapisë është fatal për pacientin dhe do ta çojë më tepër drejt invaliditetit. Në fakt, shqyqur që është zbuluar insulina, sepse insulina bën atë mënyrë fiziologjike që mungon në organizëm, është zëvendësimi më fiziologjik, regulatori i sheqerit në gjak. Dhe marrja e insulinës në mënyrë të rregullt, edhe pse është pak e vështirë të perceptohet nga pacientët, parandalon shfaqjen e komplikacioneve. Pra, përjetohet pak keq në momentin e parë kur i thuaj që duhet të përdorësh insulinën? Të gjithë kërkojnë që ta shtynë përdorimin e insulinës, por në momentin që mjeku rekomandon fillimin e insulinës, është më mirë sepse ti parandalon komplikacionet. Është më mirë të mbash një nivel korrekt të sheqerit në gjak nëpërmjet insulinoterapisë, të marrësh medikamente, niveli i sheqerit i lartë, glukotoksiciteti edhe efektet nuk japin efektin e kërkuar. Pra, momenti i fillimit të insulinës duhet kuptuar nuk është një moment fatal. Një moment i keq, përkundrazi është një formë e drejtë për drejtë për ta mirëmbajtur nivelin e sheqerit në darkë. Ajo që do të fisja pak ishte edhe për diabetin në shtatzani, sepse ka shumë rëndësi monitorimi i diabetit në shtatzani. Janë rritur shifrat dhe të diabetit gestacional, shu e diabetit që shfaqet në momentin që nëna është shtatzën. Dhe kjo ndodh, janë më të predispozuar në fakt ato femra të cilat lindin në moshë të madhe, mbesin në moshë mbi 40 vjeç, janë mbi peshë që në prekoncepcion, dhe gjatë shtatzanis shtojnë shumë në peshë, bëhet një matje e sheqerit rreth javës 24 dhe 28 të shtatzanis, nëse shifrat janë të larta dhe diagnostikohet, këshillohet përdorimi i insulinës gjatë kësaj periudhe, sepse një keq monitorimi i diabetit çon problematik tek fetusi, tek bebi më vonë, si në lindje para kohe, si në vdekje fetale, edhe këta fëmijë janë dhe më të rrezikuar pastaj për të shfaqur diabet më vonë. E qartë, që është shumë e rëndësishme në këtë moment jetës, pra. Besoj mjekët ginekologë sugjerojmë që ato edhe nëse nuk ndodh, pse jo, le ta kenë në vëmendje për ta kërkuar edhe personalisht, po themi femrat cilat janë në këtë periudhë, sepse ndikimet mund të jenë negative edhe më tej. Dhe në fakt, kur flasim për diabetin, duhet të dimë që është një mënyrë bashkëjetese, pra ti dhe diabeti zgjidhni të bashkëjetoni në formën më të mirë të mundshme duke u kujdesur pra në këtë lloj forme. Megjithatë ka raste errësira ku
individ caktuar marrin insulinën, kujdesen midis saj, por prap kanë luhatje, ulje dhe ngritje të vazhdueshme. Është një proces normal, apo mund të ndodhë, po themi, nga mos rregullësia e trajtimit, oraret sa të rëndësishme janë të vendosjes së insulinës në trupin e individit, pra korreksia dhe disiplina që duhet të vendosin. Atëherë, nuk është e lehtë, në fakt, edhe për pacientin që të mbajë një regjim të rregullt, qoftë në mënyrën e ushqyerjes, sepse këto persona kanë tendencë dhe kanë uri më të shtuar, sepse vërtet kanë një nivel të lartë sheqerit në gjak, por ai sheqer nuk është në qeliza dhe qelizat në organizëm kërkojnë glukozë, ndaj ato kanë edhe uri të shtuar. Nga që nuk është kaq e lehtë ose dhe nevojë për sheqer ndonjëherë në mënyrë të çmendur. Ushqyerjes, por edhe terapia me insulin pastaj kërkon një monitorim të veçantë, që nga matjet e sheqerit, që neve i rekomandojnë të bëhen 3 deri në 4 matje në ditë për të realizuar një mënyrë korrekte të dozave të insulinës. Vazhdimisht duhet? Vazhdimisht është e mira që të bëhen disa matje të nivelit sheqerit në gjak dhe njërë në 3 muaj në mënyrë të detyrueshme matja e hemoglobinës së glikolizuar, aty ku neve kërkojmë edhe më tepër dhe ngulmojmë tek pacientët që mos ta neglizhojnë këtë matjen e hemoglobinës, sepse ajo është një tregues se si ka qenë diabeti, ka qenë i kontrolluar 3 muajt e fundit apo jo. Dhe në personat me diabet një hemoglobinë 7% për ne është optimale. Nuk duhet anashkaluar dhe episodet e hipoglicemisë, rënjes sheqerit që ato bëjnë, që ndonjëherë na nxjerrin dhe një fallës negativ të hemoglobinës, po kjo nëpërmjet anamnezës që i marrin pacientit e kuptojmë edhe më lehtë këtë shkakun edhe formën. Terapia me insulin mund të jenë 2 marrje në ditë, 3 marrje të dozave të insulinës, apo dhe 4 herë në ditë, dhe ky është zëvendësimi më fiziologjik, ashtu siç e prodhon në fakt trupi i njeriut, një insulin për nivelin e sheqerit 24 orë, dhe insulinat para ngrënjes, të cilat bëjnë stabilizimin e sheqerit që merret nëpërmjet ushqimeve. Edhe mënyra në varësi dhe të ushqimit që ham, ne mund të ndryshojmë dhe dozat e insulinës, sepse nuk janë ato doza që vendos mjeku. Në fakt, pacienti duhet që të ndryshoj dozat e insulinës dhe të mësohet me këtë regjim, të jetë i rregullt. Ndaj, sa më shumë flet me pacientin dhe aq më shumë informacion i jep në këtë drejtim, aq më akseptueshëm është nga ai dhe aq më tepër. Pra i duhet ju shumë punë, jo vetëm për të identifikuar sëmundjen edhe për gjetur, le të themi, recetën e duhur, por ju duhet edhe shumë punë ndërgjegjësues se kam përshtypje. Ndërgjegjësimi, sepse duke qenë se diabeti është, ne e quajmë ndoshta vrasës i heshtur, sepse nuk jep në momentin që ai shfaq komplikacione të shumë vonë, dhe është e vështirë që të ndërgjegjësohet pacienti ose popullata për efektet anësore që ka. Në momentin që ai, po themi, i humbet shikimin në shumë vonë dhe atëherë kupton domethënë problemet, nuk e vëren, sepse një shumica e pacientëve nuk është se kanë dhimbje për shembull nga diabeti, ndërkohë që ai është duke bërë punën e vet në organizëm. Dhe ka avancuar në probleme të tjera shëndetësore. Kjo është më e keqja, se të mbetej vetëm tek diabeti do të ishte normale, por problemi është që ndërkohë ka fituar terren edhe për të krijuar këto sëmundje të tjera. Problematika është se po shfaqet edhe në moshat shumë të reja. Dikur ne thoshim diabeti tip 2 i moshave të mëdha, ndërkohë që sot e shohim edhe tek fëmijët nga mbi pesha, keq ushqyerja, mungesa e aktivitetit fizik, qëndrimi përpara kompjuterave, mos përdorimi i lojrave. Të njëjtat shenja jep dhe tek fëmijët? Po, shenjat janë të njëjta. Po të njëjta, shenjat janë të njëjta. Se fëmia ynë ka tharje goje, konsumon shumë ujë, fillon urinon shpesh. Po, duhet të shqetësohemi. Aq më tepër kur shohim që një fëmijë është mbi peshë, është obez, pavarësisht se i ka apo jo këto simptoma, patjetër që ne duhet ja çekojmë një nivel të sheqerit për të parë, sepse mund të jetë në fazën e prediabetit, aq më tepër kur ka një trashëgimi familjare, se në fakt mënyra e ushqimit
e fëmijës shkon paralel me mënyrën e ushqyerjes së prindit. Kështu që duhen vlerësuar varet çfarë i servir. Në fakt, përmendë pak se unë duhet të ndaleshim pak tek fakti që diabeti është nga ato sëmundje që trashëgohet. Duhet patjetër një i afërm, shumë i afërm i familjes ta ketë që të jetë predispozita, se në fakt gjithmonë i trëmbemi. Nëse po themi një nga prindrit është me diabet, fillojmë mendojmë se kush nga fëmijët do të mund të ketë diabet. Gjithmonë ndodh kështu që njëri ta marrë me vete, po themi trashëgiminë e kësaj sëmundje. Atëherë, ne thamë që ndikojmë faktor ambiental dhe faktor genetik. Në qoftë se në rastin e diabetit tip 1 është një proces imun që shkatron pankreasin, në rastin e diabetit tip 2 është i rëndësishëm faktori genetik. Dhe këtu futen prindrit, por dhe brezi i parë i trashëgimisë. Duhet kemi më kujdes në shfaqjen e diabetit kur kemi një të afërm, por dhe t'jemi më të ndërgjegjësuar për të ruajtur një normë pesh, në mënyrë që mos të është faktor predispozues, po jo detyrimisht fëmijët do ta trashëgojnë këtë sëmundje. Por në qoftë se gjen terren, ai do të shfaqet. Me njerë, është i gatshëm. Kështu që jo detyrimisht trashëgohet, por duhet ruajtur. Ta kemi në vëmendje, pra, në një farë mënyre. Dhe për sa i përket ushqimeve, ti e përmendë pak më parë se çfarë do të ishte mirë të mbanim larg në rastet kur je prekur nga diabeti, por kryesisht nga çfarë duhet të heqim dorë. Në momentin që je me diabet, mund të jetë pak e dhimbshme, por është një nga gjërat parësore të rëndësishme, edhe pse konferenca e fundit e realizuar në Beograd ka treguar që këto që do t'japim në tani duhen patjetër shoqëruar edhe me aktivitetin fizik, mos harroni një gjë të tillë. Por ushqimi dhe ne shqiptarët shuhemi për gatimet me yndyrë të tepruar, gatimet të cilat janë të rënda, duhen ndryshuar besoj të gjitha këta. Atëherë, regjimi në personat me diabet në fakt është ai regjim që duhet ruaj gjithë popullata. Ushqimi i shëndetshëm nuk është se privohet në mënyrë të veçantë nga disa ushqime. Të eliminohen ato ushqime të cilat kanë indeks të lartë glicemik, që kanë nivel të lartë sheqerit, siç janë në ëmbëlsirat, ku janë gati 100% sheqer. Duhet 100%? Mos konsumosh fare? Këto kanë 100% sheqer, janë komplet sheqer. Dhe është e mira që ato të kufizohen vetëm në rast ditëlindjesh, në rast festash, dhe mos të bëjnë atë pjesë të menusë së përditshme, që nga tortat, çokollatat, karamelet, duket në porcione mbase duken të vogla, por niveli i sheqerit që e rrisin më njëherë nivelin e sheqerit. Edhe pse themi në një çokoladë ëngra ose pak ëngra, ndikimin e kanë të madh në organizëm. Po, sidomos në personat të cilët janë me diabet, bëjnë një rritje të menjëhershme të sheqerit. Ëmbëlsirat një. Ato duhet të rezervojnë vetëm në rast të një hipoglicemie. Karamelet, të cilat ja rekomandojmë t'i mbajmë me vete. Yndyrnat, sigurisht që janë të dëmshme, sepse në këtë rast çrregullohet edhe metabolizmi përveç metabolizmit të karbohidratëve dhe metabolizmi i yndyrnave. Dhe rritja e nivelit të kolesterolit dhe triglicerideve në gjak janë një faktor tjetër rreziku. Yndyrnat mos përdoret për shembull mishi i qingjit, që ka shumë yndyrë. Ka shumë kalori të tepruar. Mishi i qingjit ka nivel të lartë. Nga vajrat preferohet të eliminohet të përdoret vaj mistri ose vaj ulliri dhe jo vaj vegetal, lule diellit. Pra të bëjnë kështu edhe eliminohen prosciutat, sepse kanë vlera të larta të yndyrnave dhe nuk kanë fibra, por nuk kanë element pozitiv brenda, gjalpi, margarina, të cilët kanë pra sa më shumë fruta, perime edhe në dhe të kufizohemi në frutat dhe perimet që kanë fibra, që ndikojnë më së miri në metabolizëm, dhe këto të bërbëjnë domethënë një pjesë të rëndësishme të dietës. Ngrënia me vakte, 3 vakte kryesore dhe 2 nënvakte, të cilat janë 2 nënvaktet mund të jenë fruta ndërmjet tyre, mos konsumohen direkt pas ushqimit të drekës, por në distancë nga kjo, dhe kujdes personat të cilët marrin insulin, mënyrën e përdorimit, të ruajnë distancat oraret,
aplikimit të insulinës dhe ushqyerjes, me cilën ne flasim drejt për drejt me pacientin dhe japin ato që sa herë që vinë tek ne për konsult. Ne e kemi shfrytzuar më së miri këtë minutash për të treguar në vijat përgjithshme edhe pse besoj ju referoni individualisht, secili pacient është ndryshe edhe pse bëhet fjalë për të njëjtën sëmundje, trajtimi ndoshta është ndryshe dhe nevoja e insulinës gjithashtu, por kryesisht këto janë pikat e forta që ju duhet keni në vëmendje. Po shtohet diabeti gjithmonë më tepër, fatkeqësisht edhe tek të vegjëlit tuaj, edhe obeziteti, dëshira për t'i kënaqur ata, shpeshherë për t'i dhënë më të mirën e mundshme, mund të kthehet në diçka negative, kështu që një alarm le të konsiderohet edhe për prindrit, konsumimi dhe produktet që zgjedhim për fëmijët e tyre. Doktoresh, faleminderit shumë. Faleminderit. Është kënaqësi çdo herë që të kam në studio, megjithatë mund të merrni edhe këtë konsultën individuale tek doktoresh Ersita Golemi në Poliklinikën Qendrore dhe natyrisht për t'ju dhënë konsultën sipas rastit tuaj.